politikës shqiptare, mua nuk më kujtohet ndonjë debat që ta ketë arritur ta ketë ngritur zërin, nuk e di se si e ruan atë qetësi olimpike në për shumë e shumë debate. Por, ne sigurisht nuk do ta marrim për ato, sot ajo vjen për jetën e saj personale, përpara disa ditësh postoi një fotografi me djalin kur ishte i vogël dhe me djalin tani sepse kishte ditëlindjen. Dhe në të tilla raste janë ato urimet pak prekse që hidhen dhe postohen 4 vitet më të lumtura të jetës si, me thot mi dhurove ti, shpirti im, por nejse të tjerat do t'i vijojmë. Dhe mua më kujtohet kur e kam parë në plazh, dikur në dhërmi, ajo ishte akoma në kohën kur ushqente me qumësht gjiri. Mirë po, pas kanë kaluar gjitho vite dhe nuk e kemi marrë vesh, sot ai ka mbushur 4 vjeç, vjen Klajda Gjosha! Mirë se erdhe Klajda! Mirë se erdhe në pesë në Top Channel. Dhe e nisa pak të thosha, pas e dhe diskutonin bashkë, ka qënë diku në dhërmi, djali mund këtë qënë të 9 muaj, është i vogël, kujtoj që tje ushje me gji. Ka qënë shumë i vogël, por ato momente, fatkesish, kanë kaluar shumë shpejt, dhe sot Luisi ka bërë 4 vjeç. 3 ditë më parë? Betëm 2 ditë më parë. 2 ditë më parë. 2 ditë më parë, ka bërë 4 vjeç, dhe ka nikur vite të jarë zekonisht shumë shpejt, në memorien time, unë mundohem të kujtoj momentet më të bukra me të dhe ka shumë, pa tjetër, por që ndonjëherë të vjen keq sepse ditët ikin shumë shpejt dhe ndonjëherë dhe puna nuk të lejon që ti të shijosh çdo moment me të. Ai çdo moment e ka shumë të bukur. Kush është nën me fëmijë të vogël e kupton se sa shpejt rriten fëmijët. Dhe ndonjëherë të vjen keq që ti ndoshta nuk ke qenë aty prezente në çdo moment që ai ka pasur nevojë për ty. Se këtë do ato thosha, normalisht angazhimi në politikë të merr kohë gjatë gjithë kohës, por kur je edhe në pushtet, besoj akoma më tepër kohë. Ke pengje, besoj, për mosqëndrimin pranë? Un kam pengje sikur kam qenë në pushtet, ashtu edhe tani që edhe tani, jam në opozit, edhe tani shumë angazhuar. Sepse edhe opozita ka angazhimin e vet. Dhe pa tjetër që unë kam përgjegjësitë mia në politikë, sepse kam pasur një detyrë të cilën e kam bajtur 4 vite, dhe më duhet që edhe si pjesë e opozitës prapë të kontriboj në një farë mënyre, sepse bëhet fjalë për procesin e integrimit europian, nuk ka ngjyra politike, e qartë. Nuk ka të bëjë me faktin nëse je majorancë apo je opozitë, kjo është një prioritet kombëtar të cilin tashmë unë kam detyrë ta ndjek, është bërë pjesë e jetës time. Pra pengjet vazhdojnë dhe tani, po thua. Patjetër. Sa kohë kalon ti me djalin? Unë të shoh në postime që her pas here e tregon atë pjesën tënde familjare, edhe me gatimet, edhe me djalin. Sa kohë konsumon, po themi, në një ditë? Në këto momente mundohem që pas ditën ta kaloj me to. Por jo gjithmonë, sepse ka pasdite edhe si kjo, që ne do të jemi në ndjem, jemi në ndjem fajtoj, po të paktën po flasim për të. Apo edhe angazhime të tjera si partiake ashtu edhe parlamentare, por gjithsesi darkat un jam gjithmonë me të. Kuptohet, përveç disa rasteve të veçanta, dhe un gjithmonë them që nuk ka rëndësi orari, sepse ti mund të qëndrosh edhe 24 orë të ditës me fëmijën. Por nëse nuk e ke mendjen tek ai dhe nëse nuk angazhohesh me të apo të luash me të, të kalosh disa orë, le të themi me cilësi të mirë me të, cilësore, atëherë asgjë nuk ka kuptim. Kështu që pavarësisht orëve që un kaloj, e ndjej që jam një pjesë e veçantë për Luisin, edhe kjo më mjafton. Cila ishte dhurata, kërkesa e tij për 4 vjetorin? Ka pasur disa personazhe që ai tashmë pëlqen, që është patrulla e qenve, për të cilën më ka folur gjatë para ditëlindjes, që të më bënte të kuptoja se cilat ishin këto personazhe, dhe të them të vërtetën, unë nuk isha e njohur me këto personazhe, dhe ai është munduar që t'i kërkoj në celularin tim, në YouTube për të mi treguar në mënyrë që unë të mos ngatroja dhuratën e tij. Mos kisha asnjë shans për të shpëtuar. Nuk kisha absolutisht asnjë shans dhe nuk do t'i shpëtoja. Është kënaqësi që aq më tepër ditën e ditëlindjes të dhurosh diçka që ai ka dëshirë ta ketë. Po. Edhe dhurata lidhe me qenin, ëh? Me kafshën tuaj të dashur, me pupin, po pupi nuk është më pjesë e familjes. Pupi fatkeqësisht për një vit nuk është më. Pupi ka qenë një nga ato personazhe, ja, le të themi, po këtu ka qenë vjet në verë, në dhërmi, vetëm pak muaj para se të ngorte. Dhe po për Luisin ka mbetur shumë i veçantë.
shoku më i mirë, që shpesh herë ai pyet pse ka ikur te qielli dhe a mund të vi vetëm një ditë për mua? Dhe më vjen mirë që edhe pse ai ka ndetur vetëm 3 vite bashk me pupin, ka kujtime, ruan kujtimet e ti, po nuk më bën habi, sepse qeni është pjesa më besnike. Më besnike. Ke pas në njërë këtë dilemon që kur erdi fëmija në jetë, a i që pupin asnjë, që thonë për kapshët që nuk duhet? Asë një moment. Ma dje vetëm shikoja pupin, momenti që jam këtyre në shpi me Luisin, edhe jam prekur shumë. Sepse pupi gjatë kohës që unë e vushjeja Luisin që ndronte pranë meje dhe vetëm e ruante gjatë gjithë kohës. Bëhet si rojtar. Dhe as nuk e kam menduar asnjëherë dhe në asnjë moment që ta largoja. Absolutisht, jo. Dhe jam shumë e lumtur që se kam bërë. Do kesh një shok tjetër si pupi që do ja marrësh Luisit? Të them vërtetën, jo, sepse kam pasur shumë të rënd vjet kur pupi i ngordhi dhe nuk do ta bëja dot. Luisi kur të rritet, patjetër do bëj zgjedhjen. Mund të bëj zgjedhjet e veta. E përmenda pak që të shikojmë se si janë vizë shtëpie e këto, duket edhe një formë mirë PR-i që ti je një grua, domethënë edhe pse në karrierë, po në fakt edhe që kujdesesh për shtëpinë edhe që gatuan apo është vërtet pasion yti gatimi? Ka qenë gjithmonë pasioni imi, që në moshën 16 vjeçare, kur kam filluar të zbuloj që mund të gatuaj dhe mund të gatuaj mirë. Po 16 vjeç të zbulove? 16 vjeç, po. Sepse unë jam rritur me gjyshe në shtëpi. Dhe nëna ime gatuan të jashtëzakonisht shumë mirë. Kuptohet që edhe mamaja ime. Dhe unë kam mësuar nga të dyja ato, pavarësisht se kohët kanë ndryshuar dhe edhe gatimet janë edhe më moderne dhe ti mundohesh të përshtatesh kohës, por që është pasioni imi, unë edhe kur kam studiuar jashtë prej vitesh gjithmonë gatuaja vetë, për veten time më dashur. Dhe më pas edhe në shtëpi është diçka që më pëlqen, kur ka momente që mund ta bëj, ëh, sepse ka ditë normal, nuk hyn dot te njerëzit që mund gatuajnë për ditë. Për Luisin, cila është receta më e preferuar nga mama? Tani, ndoshta do të bëj pak përshtypje, por Luisit i pëlqen shumë supa dhe gjellët. Është një fëmi që është i pëlqen, ka se zakonisht një dhe nuk i kanë që. Dhe nëse çdo ditë do t'a pyesnim që çfarë do dëshironte të hante, ajo përgjigja e vetme që do të ishte është bamje me mish. Mos më duaj. Jo miqë, jo vetëm nuk i bën asë perime me për të bamje, që bamje për shumë kanë atë. Absolutisht, madje unë jam personin familje që nuk i pëlqej, por Luisi pas kanë gjarë nga babai, më duket. Te kjo pjesë. Po normalisht nuk është se të merr shumë kohë, po themi gatimi e këto, sepse edhe nuk mundesh, po receta jote e preferuar cila është? Mirë djalit, për ty. Ose ku ti e shfaq talentin tënd më mirë? Ka shumë. Unë përpiqem të gatuaj pak duke surprizuar familjen, pra me disa gatime të cilat nuk i kanë provuar më parë. Megjithatë, kur vjen çështja tek shija ime, mbeten pak tradicionale dhe pilafi me pul për mua nuk ka zëvendëson dot asgjë tjetër. Masi gjë, pilafi me pul. Unë mund t'ju them që kur kthehesha nga Anglia, atëre në periudhën e pushimeve, gjyshja ime pyeste që çfarë do të bëj nëna për drek, momentin që para se të zbrisja nga avioni, dhe përgjigja ime gjithmonë ishte pilaf me pul. Kështu që është e preferuara ime. Ti ke jetuar për shumë vite, edhe pse ke studiuar në Angli. Nëse do pyesja njerëzit që kanë jetuar në Itali, kanë referencat e gatimit nga kuzhina italiane, nga kuzhina angleze, mund të kesh referenca në gatim? Se nuk kuzhina angleze, unë nuk do ta quaja tipike angleze. Përveç ati mëngjesit anglez, po, që ato e kanë pak sa të veçantë, po. Që janë me fasule dhe është një mëngjes goxhaj i madh. Po, një porcion shumë i madh. Por ka një miksim, le të themi, të kuzhinës. Dhe për mua mbetet një kuzhinë e mirë. Restorantet angleze janë me të vërtet nga më të preferuarat dhe unë sa herë që kam mundësinë ta vizitoj, nuk shkoj në për restorante italiane, por do më pëlqente një kuzhinë, le të themi, deri diku tradicionale, sepse si thash, ata nuk e kanë të vetën plotësisht. Të tyre. Tani, të gjitha këto fotot në shtëpi je shumë elegante, edhe në paraqitjen tënde, edhe në kuvend, daljet e tua publike, njihesh për këtë pjesë, kaq elegante je gjithmonë në shtëpi. Jo, këto janë foto profesionale. Patjetër që këto janë profesionale dhe ku ti detyrohesh të vishesh pak më me
A jeti natyrë sportive, apo në fakt kjo je, edhe në jetën e vërtet, po themi? Që fëmi nuk jam shquar për natyrë sportive. Kam qenë gjithmonë pak më klas në veshje, më serioze. Dhe kjo më ka bërë të dukem gjithmonë më e rritur se sa mosha ime e vërtet. Tani profesioni më ka ndihmuar që të vazhdoj ta mbaj atë stil dhe të vazhdoj të jem po aq me klas sa që kam qenë edhe kur kam qenë shumë e re. Dhe mua më pëlqen, më përshtatet. Po të më shohësh sportive, për shumë njerëz që më kanë parë në disa ditë të mia pushime sportive nuk më kanë njohur sepse nuk e lidhin dot figurën time me atletet apo me xhinset, e kam pak të vështirë dhe mamaja ime po ta pyesësh, thotë je dukesh më bukur ashtu se sa. Nëse mua pëlqejnë personat sportiv edhe ty të kur të kam parë ndonjëherë për shumë ashtu shumë simpatike, po përsa i përket qetësisë, thash edhe në hyrjet e emisionit, një nga politikanët, figurat e politikës më të qeta, është qetësi angleze, është qetësi e karakterit, apo e ke parë që kjo është arma që mund t'ja dalësh në politikën shqiptare? Jo se nuk kam momente të cilat e të kalojnë pak atë qetësin, që është dukur edhe në ekrane, pa tjetër që si të gjithë njerëzit kemi momente të tensionuara, por unë jam munduar shumë të arruaj qetësin, më karakterizon qetësia, nuk është se është diçka që e kam kultivuar në vitet e fundit në politikë, sepse politika për kundrazi të shton agresivitet, dashur pa dashur, por jam munduar të arruaj karakterin tim si që kam pasur edhe fëmi. Nuk është se kam ndryshuar shumë në karakter, kam qenë goxha e qëndrushme, dhe këtë qetësi jam munduar të apërcjell edhe gjatë viteve të mia në politikë. Nuk është e thjeshtë, siç e thash, sepse ka momente që janë shumë të vështira. Parlamenti është një nga ato arenat apo skenat teatrale të cilat të bëjnë që ta humbasësh qetësinë, të humbasësh ndonjëherë logjikën, sepse shpeshherë lufta kthehet personale dhe do shumë forcë për ta përballuar, kështu që jam munduar të qëndroj më thua një moment ku të kanë cënuar personalisht dhe ku do një tjetërsuar, ke dal nga vetja jote? Kanë qenë shumë të pakta momentet, shumë të pakta, nuk kam pasur ndonjëherë luftë frontale, le të themi, në politikë, pak debate në komisione, dhe besoj që është normale, ku pa tjetër ka tendenca për të futur dhe atë ngjyrimin personal, le të themi, por që unë jam munduar të qëndroj shumë profesionale, sepse si që thash, ka marrë një detyrë përsipër që është pjesë e procesit integrimit, dhe asgjë nuk është personale në këtë proces. I gjithë është një proces letrash, është një proces reformash, detyrash, përgjësish, dhe nuk ka të bëjmë më me individin, por e njësër institucioneve, ndaj dhe jam munduar të mos bëhem pjesë e debate. Është edhe një luks, pra që ta kryon qështja në vetë vete, fakti që nuk ka shumë politizim, sa mund t'ishtë në qështje tjera, fakti që mërsh me integrimin. Pa tjetër që po, pa tjetër. Ka pajtim, po themi me spalve. Është edhe fusha që më ka kryuar komoditet, që unë të vazhdoj të qëndroj kështë që jam. Librin e shoqe e ke në dorë, gatimin e përmëndëm, politika është punë për e heqim, ka ko për pasione? Për dhe ndjekur dëshirat të tuat? Të them të vërtetën, jo. Nëse do të bëja një bilans të orëve të ditës, do doja që ditat kishte më shumë se sa 24 orë, në mënyrë që të gjeja pa ko, edhe për disa gjëra tjera që unë do doja të bëja, sepse i kam shumë zili njerëzit që bëjnë sport, dhe nuk arrit do të gjej momentin e duhur për një orar gjatë ditës të paktën ku të bëhem pjesë e disa aktiviteteve sportive, kam të pamundur, sepse tani edhe në bazë ditën, shpesher më duhet t'ja dedikoj Luisit, e qoj shpesh në basketbol, në not, kështu që edhe ato pak në vend të sportit që mund të kishe për vete, tani janë angazhimet për... Është shumë herë më rëndësishme që tjeta i angazhuar në sport. Po shikojmë ndërkohë fotografit, ka pasur një aktivitet tjetër, do më për para ditë lindjes e Luisit, ka qërë ceremonia dasma e motrës. Shumë të lidhur atë dyja? I erë zakoni shumë. Një mardhënje që si do t'ja vje emrin mes të dyjave? Ti me motrën tënde. Elisi për mua është gjithçka, është jo vetëm mikja ime më e mirë, po është një nga njerëzit më të shtrenjtë që unë kam. Nuk diskutohet, dhe unë e kam përjetuar shumë dasmën e saj, e është martuar këtë verë, në datë 1 shtator, dhe ka bërë një dasmë të jashtëzakonshme në Kalanë e Lëkursit, në Sarandë. Në Sarandë. Ka qenë zgjedhje e saj, bashkë me bashortin e saj, që është hollandez. Është shumë e bukur aty. Është shumë e bukur, është shumë e thjeshtë, nuk ka asgjë, le të themi, të tepruar.
është shumë e thjeshtë. Është vetë kalaja, bukuria, është buzdetit, bukuria me i pamin nga sarë. Bukuria e vëndit në ratë të parë, që pa tjetër që kalaja të shikon detin, ne pam perëndimin deri në lindjen e diellit, pra kishte disa komponent, por edhe bukuria e çiftit që patjetër ata janë shumë të rinj, shumë të dashuruar dhe kjo reflektohet edhe ditë me datë. Ti nuk ishe thjesht motra. Motra e nusës. Edhe shoqërisja e nusës. Që ti kisha një pozicion shumë herë më të bukur dhe më të veçantë. Sa do thotë që ti je shoqëruesja e motrës në një ceremoni dasme? Unë mund të them që përveç pjesës së emocionit të jashtëzakonshëm që kam pasur në dasëm, është një pozicion që ti ke dhe shumë detyra dhe duhet t'i jesh në dispozicion të çdo kërkesi që ka nusja. Duhet t'i jesh edhe ajo që mban vallëndezur, edhe që kryeson. Po nuk kishte shumë nevojë, me thënë të drejtën, sepse kishte shumë rini dhe ishte gjatë gjithë kohës dasma shumë e ndezur me kërcim. Por që detyrat kanë qenë të shumta dhe unë uroj që ajo të ketë mbetur e kënaqur prej meje. Në dasmën tënde, ajo ka qenë po një shoqëruese? Unë nuk kam pasur shoqëruese, por Elisin në dasmën time e kam ftuar të ishte ajo që na kurorzoi mua Marianën. Prifti, po themi, apo priftëresha. Përfaqësuesi i gjendjes civile. Po. Gjithmonë nuk kam dashur të kisha një përfaqësues të gjendjes civile apo të bashkisë siç marrin zakonisht çiftet. Unë doja të kisha një njerëz të familjes, dhe aq më tepër Elisin, e cila ka qenë shumë e lidhur si me mua ashtu dhe me Marianën, kështu që e ka kryer atë detyrë më së miri dhe është një nga kujtimet më të bukura që un kam. Normalisht. Po këtu po shikojmë Robbie Williams, këngëtarin, a është ky preferuar i yt se kishe hedhur domfamje se duket që ke qenë në koncert normalisht. Kam qenë vjet në verë. Vjet është e verës. Në një koncert të tij, është një nga këngëtarët e mi të preferuar dhe ai ka qenë një koncert i jashtëzakonshëm ku realisht bashkë me disa miq të mi kemi kaluar orë shumë bukura. Robbie Williams edhe unë e preferoj shumë si këngëtar, po prapë është pak ekstravagant ato sjellje, do mu duk pak kështu ka përcim. Këngët i ka për të gjitha moshat dhe po të ishit në atë sallë atë ditë do të kuptonit që të gjithë njerëzit këndonin me shumë pasion këngët e tij dhe unë besoj kjo është ajo që e bën atë të suksesshëm dhe të famshëm. Po, mbetet një nga këngëtarët më të mirë, po besoj që lidhja mund të jetë Anglia. Po patjetër. Kam kaluar shumë ore vetme duke dëgjuar në radio këngët e tij, kështu që patjetër që kam lidhje të veçante dhe përkundrejt atyre viteve. Për të kthyer pak tek ato ditët e fundit në aktualitet dhe në karrierën tënde politike, se që je shumë angazhuar, edhe pse normalisht jo në pushtet, po ndizen motorët e fushatës elektorale. Do të shikojmë diku shumë të angazhuar, me çfarë po merresh? Më tamam. Politika të mban gjithmonë të angazhuar. Profili im ka qenë gjithmonë lidhja me ndërkombëtarët, pjesa e procesit integrimit, por jo se i qëndroj dot larg aktualitetit apo çështjeve të ditës, sepse patjetër për një njerëz politik do duhet të përgjigjet për çdo gjë, pavarësisht je apo nuk je përgjegjës për atë fushë. Për pushtetin lokal, kjo nuk është në zgjedhjet e mia. Unë jam deputete e Kuvendit të Shqipërisë dhe do të vazhdoj të mbaj këtë detyrë për këtë mandat, por që patjetër do të jap gjithë mbështetjen time për kandidaturat tona, kudo që ato të jenë apo kudo që të caktohem se duhet jem, ku të jetë nevoja, ndaj dhe patjetër që angazhimi do të vazhdoj të mbetet në nivellet e vetë apo të larta. Kështu që do të jetë më e vështirë të kapim edhe të kemi për këto muhabete. Në muajt në vijim, patjetër që do të jetë shumë e vështirë. Të falenderoj për këtë intervistë kaq personale, urimet më të mira dhe jetë gjatë për djalin dhe të presim tashmë ftesën në pesë. Ishte shumë kënaqësi, ishte kënaqësi që isha me ju sot. Edhe për mua Klajda, ndërkohë që pas pak është bërë gjallë sërish Tom Kuka. Ai shkrimtari anonim shqiptar u bë sërish i gjallë tani, ende nuk do ta shfaqi identitetin e vet, edhe pse me nuhatje ndoshta dikush e ka kuptuar se kush mund të jetë. Ne do të flasim për librin e tij të dytë dhe me dy personazhe të tjerë, të cilët vinë menjëherë mbas shfaqjes së dieshme në teatrin eksperimental dhe menjëherë përpara shfaqjes që do të jetë sot në orën 7 përpas publicitetit me të ftuarit. Gjithashtu shumë faleminderit.